Trevo Feizo Mobile Shop e ndodhur në Tiranë, vjen tek ju me markat më të njohura të smartphone-ve. Telefonat më të fundit në tregun botëror, si iPhone, Samsung, Huawei, Xiaomi dhe shumë të tjerë. Produkte cilësore. Gjej tani celularin e dëshiruar. Të gjitha modelet i gjeni në faqen tonë në Instagram. Qëndron në shtëpi dhe porosit celularin tënd online. Bëj zgjedhjen e duhur, Trevo Feizo është më afër se kur. Transporti është falas dhe celulari vjen tek ju për vetëm 30 minuta. Nga çdo pikë tona e ndodhur në Tiranë. Kontakto tani. Trevo Feizo Mobile Shop.